Për gjithë juve që po pyesni, çfarë është Threads? Threads është aplikacioni dhe rrjeti social më i fundit i lançuar nga Meta ose le të themi Facebook dhe Instagram, i cili është praktikisht një klon i Twitterit në një farë mënyrë, po e me pak ndryshime të vogla. Arsyeja pse mendoj që kjo do funksionojë është sepse është një kategori shumë e madhe njerëzish që nuk kurse e përdorin Twitterin, sidomos në Shqipëri, dhe rrjedhimisht do e kenë shumë të thjeshtë për të shkuar dhe për të regjistruar dhe për të lidhur me këtë platformë të re, e cila në fund të ditës mban eksaktësisht ato gjëra që i mungonin Instagramit, si për shembull forma e shkruar dhe aftësia për të biseduar në mënyrë më cilësore, jo thjesht nëpërmjet komenteve, siç ka qenë Instagrami deri sot. Kështu që është diçka që i mungon Instagramit dhe mendoj është një mundësi për gjithë këto llogari që nuk kanë shumë ndjekësa, për të fituar ndjekësa, për të fituar komunikime të reja dhe për të bërë diçka ndryshe nga çfarë bëjnë zakonisht. Çdo platformë në fillimet e veta përpiqet të promovojë maksimalisht veten, kështu që rrjedhimisht do keni më të kollajshme të fitoni followersa ditët e para. Shfrytëzoni këtë moment, kaloni, provojani dhe gjithashtu më bëni dhe mua follow nëse keni dëshirë. Ju përshëndes.